Ura e fshatit Gimaj dhe Nënmavriq në njësinë administrative shalë në bashkinë Shkodër është përfshirë një rekonstruksion total të saj. Pas ankesës së shumë të banorëve, bashkia ka nisur këtë investim për komunitetin për të parë nga afërpunimet. Ka qenë kryetari i bashkisë Shkodër Benet Beci së bashku me administratorin e njësisë Mikel Kopsaj, të cilët evidentuan detaje për këtë ndërhyrje. Kjo urë është pothuajse e pakalueshme, ka 2-3 vjet. Unë edhe më përpara se unë shëtis zonën dhe kam pa nevojën e ndërhyrjes. Me bashkëpunimin edhe dashamirësinë e kryetarit, po thanë u bë ndërhyrje në kohë rekord. Se kërkesa ka kanë para 4 ditë, 5 ditë. Edhe u realizuar. Janë dy fshatra të rëndësishëm këtu, janë gati 600 banorë që dimrojnë. Ishte pothuajse e pakalueshme, ishte shumë e rrezikshme, edhe mendoj që është ndërhyrje, do të thoja unë, domosdoshme për këtë kohë para dimrit. E kemi bërë shpejt, po shikojmë edhe mundësinë e ndërhyrjes strukturore gjatë kontrollit që po bëjmë tani turës për vendosjen e drasave, ka një dëmtim, ura është minosur para disa kohësh, edhe ka një dëmtim të vogël i cili dhe ato do ta saldojmë, do të bëjmë një ndërhyrje që të kemi mundësi ta kemi të sigurt dhe sigurisht pastaj edhe me lyre dhe me elementet e tjerë. Ura që lidh me shumë se 600 banorë të kësaj zone u dëmtuan në vitin 2013, pavarësisht ndërhyrjeve që janë bërë nga banorët e zonës, kjo urë ishte një rrezik i përditshëm për to. Pas investimit në trasen e urës, do ndërhyrjet edhe në pjesë inxhinierike me qëllim që kjo urë të plotësojë të gjitha standardet për sigurinë e banorëve të zonës.